Yine Efendimiz Aleyhisselam'ın Enbiya suresinde estağfirullah ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Ey Habibim biz seni alemlere ancak rahmet olsun diye gönderdik buyuruluyor. Demek ki güzel olan Efendimiz Aleyhisselam'ın bu ahlakından da istifade etmek, onu da taklit etmek, o ahlakın feyzinden istifade etmek olmalı. Yani biz de bir mümin olarak bu ümmeti Muhammed'e merhamet etmeliyiz. Şefkat etmeliyiz. Acımalıyız. Yardımcı olmalıyız. Gücümüz neye yetiyorsa. Veya en azından zarar vermemeliyiz. Nasıl zarar vermemeliyiz? Ya gıybetini yapmayalım. İftira atmayalım. Dedikodusunu yapmayalım. İşimize bakalım. Hiç olmasa da bunu yapalım. Cenab-ı Hak cümlemize bu şekilde hareket etmeyi nasip eylesin. Kutbul Aktab'ın izinde yürümeyi nasip etsin. Onun duasına, himmetlerine bizleri de mazhar eylesin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Lafjemi, përsëri në suren Enbiya, Zoti i Madhëruar i thot të dërguarit ton, paqja qoftë mbi të. O i dashuri im, ne të kemi dërguar ty vetëm si mëshirë për botët. Pra, ajo që është e bukur është përfitojmë nga morali i të dërguarit ton, paqja qoftë mbi të, ta imitojmë atë, të përfitojmë nga fryma e atij morali. Pra, edhe ne si besimtar, duhet të tregojmë mëshirë ndaj kësaj umetit të Muhamedit, të jemi të dhemshur, të kemi keqardhje, të ndihmojmë aq sa kemi mundësi. Ose të paktën të mos i bëjmë dëm. Si të mos i bëjmë dëm? Të mos flasim keq për ta, të mos shpithim. Le të mos bëjmë thashëtheme për këtë, le të kthehemi i por. Edhe nëse nuk kemi asgjë tjetër për të bërë, le të bëjmë këtë. Zoti na dhënë të gjithëve mundësinë për të vepruar në këtë mënyrë. Zoti na dhënë të mundësinë të ecim në gjurmët e polit të poleve. Zoti na dhënë gjithashtu dobi nga lutjet dhe mbështetja e tij. Inshallah. Amine. A gjithë lavdërimi i takon Allahut, Zotit të botëve.